Përshëndetje shikues të nderuar edhe me këtë emision të realizuar në teren. Duke marrë parasysh faktin se muaji mars ishte muaji kur në mbar botën shënoheshin aktivitete të ndryshme me rastin e kancerit në përgjithësi si smundje malinje, edhe ne vendosëm që edhe këtë emision t'ia kushtojmë më kësaj teme, por këtë emision po e realizojmë në Spitalin Klinik të Tetovës, ku duhet të takohemi me doktoreshën Vjosa Skënderi Neziri, onkologe, specialiste në këtë spital ditorë, e cila tash një vit bashkë me kolegët tjerë kanë filluar të trajtojnë pacientët me smundje malinje, me terapi adekuate, kështu me radhë, por sinqerisht dhe konkretisht se çfarë krejt terapie pacientët e kësaj ane mund të marrin në Spitalin Klinik të Tetovës në repartin e onkologjisë, do të duhet të mësojmë nga vetë doktoresha, pra ne bashkë me kameramanin ton Valonin, futemi mbrenda në repart dhe besoj se do keni se çfarë të dëgjoni sa i përket trajtimit të pacientëve në këtë Spital Klinik të Tetovës, më saktë repartin e onkologjisë. Pra qëndroni me ne, shohim se çfarë krejt do kemi mundësi të xhirojmë. Doktoresh, fillimisht faleminderit nda të kohë dhe ne jemi bashkë këtu dhe bashkë me ju do mundohemi që të marrim ca informacione se ta prezentojmë këtë repart, të cilin akoma në provita nuk e kemi prezentuar, është një lehtësim për qytetarët e kësaj ane, që të mos së vinë në Shkup për të marrë trajtim ose citostatik, kemoterapi e kështu me radhë, por normal, të shohim ju çfarë do të bëni këtë drejtim. Unë njerë ju falenderohem për vizitën, dhe ju që ndatë nga koha juaj të në vizitoni repartin tonë dhe nga afër të shihni punën që ne bëjmë këtu. Në hyrje mire theksuat se ne me punë komplete të them, me trajtim komplet të pacientëve, kemi filluar diku nga fundi i vitit 2020, në nëntori më sakt, dhe për të vazhduar tër vitin 2021, për të aplikuar terapinë onkologjike, përfshi këtu citostatikët, terapin hormonale dhe terapin target për pacientët që janë të operuar në spitalin tonë klinik dhe konkretisht për pacientet me kancer të gjirit dhe për pacientet me kancer të prostatës. Ne kemi filluar me këta dy patologji duke u bazuar në më shumë faktor. Faktori numër një ka qenë mundësia e buxhetit të spitalit që ka mund të toleroj terapi për këta dy patologji. Pastaj, faktori dytë është se në repartin tonë jemi 2000 specialist dhe aq mund të mbulojmë që në mënyrë të kompletuar të trajtojmë këto dy patologji. Dhe faktori i tretë është se jemi repart që më i ri, të them, relativisht i ri, jemi që kemi filluar të funksionojmë dhe me këto dy patologji startojmë, tentojmë që vitin 2022, përveç dy patologjive që i përmenda, të trajtojmë edhe patologjinë e traktit gastrointestinal, kryesisht kolonin, që më ndej me kohë të nga bashkangjiten edhe mjekë të ri që do kthehen nga specializimi dhe përse jo një ditë të bëhemi një qendër më e vogël onkologjike, po ashtu e ndarë, të them, gjithmonë në bashkëpunim me qendrën klinike universitare të Shkupit, sepse ju e dini që një pjesë e trajtimit tonë është varur nga radioterapia, ose terapia me reze, dhe prandaj edhe tani e kemi atë princip që pacientët që mund të trajtohen me kimioterapi, flas për gjirin, i trajtojmë këtu në Tetovë dhe pacientët që kanë nevojë edhe për terapi me reze në bashkëpunim me kolegët e Klinikës Universitare të Shkupit, të cilët me të cilët kemi një bashkëpunim me të vërtet të mirë fillt, dhe jam shumë falënderuese edhe unë edhe kolegja ime, arrim që ta kompletojmë tërësisht trajtimin e pacientëve tanë, që pastaj ti ndjekim ashtu si që janë protokollet e trajtimit dhe ndjekjes së pacientëve. E njëjta gjë ndodh edhe me pacientët që kanë karcinom të prostatës. Përveç këtyre dy patologjive që ne kryekëput kemi mundësi tani ti të trajtojmë në repartin ton, gjithashtu kryejm shërbime për pacientët e kësaj ane, të cilët janë pacientë të Klinikës Universitare të Shkupit, flas
kryesisht për kancerin e prostatës, që marrin terapi hormonale në klinikën universitare të Shkupit, por terapinë marrin, domethënë në Shkup dhe vazhdojnë terapinë ta marrin në Tetov. U kryen domethënë shërbime me qëllim që mos të kenë pacientë vetë ashtu, domethënë çdo muaj të detyrohen. Këtu domethënë ju ishit këtu si onkologë, krejt, por thjesht merreshit me diagnostikim. Ashtu. Nëse nuk gaboj edhe ndoshta eventualisht me ato tabletat ilaçe tani unë. Po, diagnostikim bëshim atëherë. Po. Vetëm ato shërbime mund t'i ofroshit dhe ndiheshit me të vërtetë keq apo jo se keni mundësi jeni specialistë onkologë. Ashtu. Po ja tash edhe për juve si onkologë këtu edhe kolegën e juaj apo jo do thotë se është bërë një hap, apo jo? Po, ashtu keni shumë të drejtë. Fillim kur u hap reparti i onkologjisë dhe unë erdha këtu si onkologe dhe fillova ta kompletoj stafin tim si udhëheqëse këtu. Mundësitë e buxhetit ishin të tilla që ne nuk mundeshim të trajtojmë pacientët tonë në mënyrë të kompletuar dhe ishim të detyruar të kryejmë shërbime me të rëstisht, do më thënë, pacientët të jenë të trajtuar në Shkup, këtu të aplikojmë një pjesë të terapis që e sjellnin nga aty, ti ndjekim pacientët më tepër me follow-up, me reshim dhe me diagnostikime të reja, por tani 2021-shi, të them është një vit i frytshëm, që arritëm të punojmë edhe ne këtu në Tetov dhe punojmë në drejtim që hap pas hapi të fillojmë të zgjerohemi dhe një pjesë të trajtimit të pacientëve me kancer të trajtohen edhe në qendrën tonë onkologjike, duke filluar kryesisht me pacientët që i operojnë kirurgët tanë, veçanërisht nga spitali klinikit e Tovës, veçanërisht tani kemi një bashkëpunim të mirë fillt me kolegët kirurgëtor akal, të cilët e punojnë në mënyrë shumë profesionale kancerin e gjirit. Po, kanë edhe ata pacientë. Kirurgët akal këto në klinikën. Në klinikën tonë janë edhe kirurgët torakal, kolegët, kemi një bashkëpunim me të vërtet në nivel, dhe arrim që pacientëve tanë të mundësojmë një trajtim kualitativ të jetë ashtu si duhet, dhe gjithmonë me bashkëpunim edhe me kolegët e klinikës universitare të Shkupit, që u jam shumë falënderuese dhe atyre. Në përgjithësi në mjekësi pa bashkëpunim nuk shkon, dhe ne në onkologji e kemi këtë bashkëpunim dhe funksionem mirë. Më vjen mirë që keni bashkëpunim, që mendoni se po bëni maksimumin. Rezatimi. Më vonë do e lëshojmë, do me thënë edhe një intervjistë të shkurtur me një pacient, e cilja normal theksoj se shumë mirë kishte me qenë që të ketë të tove dhe mundësi për të rezatuar, por ekzistojnë ca rregulla në këtë drejtim. Çfarë do kishit të një? Po, gjithmonë pacientët kanë të drejtë kur kërkojnë në vendin ku ata jetojnë t'i kenë të gjitha shërbimet mjekësore me qëllim që të mos u nënshtrohen udhëtimeve, harxhimeve shtesë dhe gjërave të tjera sepse secila familje i ka problemet e veta jetësore dhe kjo është normale dhe është reale. Dhe secili shtet duhet të mundësoj njerëzve të veç që t'i kenë këta mundësi, veçanërisht në mjekësi. Dhe pacientët tona, po, të gjitha këtu kur e marrin terapin, kanë dëshirë që edhe rrezet i kryjnë në Tetov, sepse kanë më afër, janë më afër familjes. Por, ekzistojnë disa rregulla në onkologji dhe kjo është në tërë botën. Veçanërisht në segmentin e radioterapisë flasim, me që Tetova me Shkupin, në afërsi me kilometra, jemi afër. Dhe në aspektin organizues mjekësor, do me thënë, dy qendra me radioterapi aq afër, sikur e ngarkon buxhetin e shtetit, do me thënë. Dhe prandaj kur mund të bëhet transporti, për shembull ka vende të tjera, transporti është i organizuar, pacientët trajtohen për shembull të them në Tetov, dhe për rezatim merren pacientët dërgohen në qendrën klinike që është, rezaton dhe sërish kthehen. Dhe kjo ndoshta është e këtë ne për shembull nuk e kemi këtë mënyrë të funksionit. Atë rregullon shteti. Nuk kuptoni. Ministria, shteti, fondi ndoshta, të gjitha ato duke mendoj se nuk varet kjo nga drejtori i spitalit, sepse me siguri është në bartje të fondit, me siguri duhet refundohen harxhimet, gjërat, me siguri kjo kështu rregullohet. Nuk kam shumë informata për këtë, po tregoj një model se si funksionën për shembull. Kryesore nuk vinë të marrin pacientët, i dërgojnë. Jo, pacientët tonë shkojnë vetë, domethënë edhe i vinë këtu, po.
E, kjo është një model që mund të funksionojë ashtu, që rezatimi të bëhet në shkup terapie të kryet në teto. Prandaj, pacientët kur kërkojnë diçka të tillë, mundohemi t'u sqarojmë. E tani mund të thonë për shembull se ka spitale private që ekzistojnë në Shkup dhe kryen edhe radioterapi, ani pse janë afër qendrës klinike shtetërore flas. Po por aty bashkëpunimi me ju. Aty janë ajo është sektori privat, edhe këtu u sqarojnë pacientët, thonë ajo është sektori privat që nuk është i lidhur me sektorin publik, po. Në sektorin publik kështu funksionohet. Gjithmonë, domethënë shifet sipas kilometrave dhe sa afërsi ka që të krijohet një qendër për radioterapi. Kurse për onkologji, po. Prandaj edhe punojmë në drejtë. Para se të vazhdojmë sërish me pyetje të tjera ose çështje të tjera, ti ftojmë shikuesit që të ndjekim bisedën e shkurtur me një nga pacientët e operuar nga kanceri në gjithë cila këtu po merë trajtime, pastaj sërish kthehemi me bisedën me onkologën. Shohim tani ca informacione ti marrim edhe nga vetë pacienti e cilja është këtu në spitalin klinik të Tetovës duke marrë terapinë e nevojshme për smundjen që ka të bëjë me kancerin e gji, se si ajo do të prononcohet për programin tonë për kushtet në të cilat po e merë terapinë, do e dëgjojmë nga vetë ajo, por normal do e kuptojmë që edhe ndoshta, edhe vetë nuk insistuam që të flasë me fytyrë para kamerës, po shumë normal, spaku do e dëgjojmë se si do e komenton ajo dhe çfarë do të thotë për të qëndrimi ditor këtu e nuk duhet bredh dhe të thoj deri në Shkup për të marrë një terapi. Zojnë? Po këtu jemi pak më mirë, se na vjen më afër, se nështë i kanë ardhë kredit terapia të të na. E në me këto sestra, të këtore e shatë kredit që janë shumë mirë në me nësilën. Edhe shkëp deri Shkup është lodhje. Mirë është edhe rezatimi me ardhë këtu. Po, se rezatimin ende nuk e kanë këtu. Qëfar do të të riu nëse edhe eventualisht për edhe pacientet tjera, po jo? Por ma mirë është për në rrethin tonë, të më të tofë, që ka jena ti kena kretë këtu në vendin tonë, është ma mirë, sa që këmë tjere i shku këtu së të. Terapinë e keni këtu, për gjdo rrasë, për gjdo e kur keni nevoj, apo duhet ende të shkoni në shku këtu? Jo, terapia të kretë këtu e keni. Mirë jeni që të vim dito, gjdo ditë vini si vini? Jo, 21 ditë. Po? Gjdo 21 ditë jam këtu. Me marë terapijat, e ma analizat i bëj kret një dit para, pas i marë që terapijat, a më shumë jo me knaqet në të orë. Vjen mirë, falimderit që ndatë kohë, që u prononcuat, dhe besoj se do e sjevin edhe rezatimin këtu, që të mos keni nevoj të u thoni diri në Shkup, se është rënd, apo jo është dherë, dhe dhe familjare dhe shpenzime, si, si e kishe komentu shkuarin në Shkup? Po kret edhe vetë këtu vish, atëherë në Shkup pa tjetër duhet të kesin një njëri me ardhë, me angazhu, jo punën me lonë, jo me kret, shkojnë punët, kret mrapsh, jo pare, këtu vish, si si ta du shkosh. Besoj që do ndikojnë edhe këto informacione dhe këto kërkesat të juaja si pacientët që ndoshta shumë shpejt zgjidhin edhe problemin e rezatimit për gjithë ata që ka nevojë këtu nga kjo anë e podokut. Faleminderit edhe njëherë, unë ju uroj shërim të shpejt dhe të jeni kështu pozitive si që ju takua sot. Faleminderit. Faleminderit. Ja, pra shikues të ndruar, ne do të qëndrojmë këto, vetëm thjesht për të marrë qa sekuenca filmike, për të parë se si po trajtohen pacientët me smundje malinje këtu në Spitalin Klinik të Tetovës, që për detajet, normal se do mund të vazhdoni të qëndroni me provitën dhe të mësoni nga vetë doktoresha. Ja, pra, dëgjuam në zonjën, asaj i falendrojmë dhe i urojmë shërim sa më të shpejt. Doktoreshe, eventualisht e dëgjuat, thatë, qitë falendratat ishte knaqur, se më veç nuk duhet të shkoj në Shkup për të udhëtuar, janë shpenzime, janë krejt, po ja, edhe ju e datë mendimin e ju e saj përket mundësisë rezatimit këto. Kështu që, eventualisht, nëse keni të qëtoni diqka, këtë drejti? Mua më vjen mirë kur pacientet tona dalin nga reparti jon të kënaqura me trajtimin, sepse kjo është edhe qëllimi jon, që t'ua bëjmë sa më afër trajtimin pacientëve, të ndjehen të sigur, të ndjehen të dashur, të ndjehen të mirëpritur kur vinë këtu te ne, dhe ato mundohemi me gjithë stafin që ta realizojmë. Kur dëgjojmë kështu fjalë, ne jemi të kënaqur, do me thënë, arim që ta realizojmë qëllimin tonë dhe kjo është në regull, por gjithmonë tendencat janë që të bëhemi më të mirë, që të zgjerohemi më shumë
dhe që një ditë një pjesë të madhe të pacientëve tonë të jemi në gjendje të mundësojmë trajtimin onkologjike dhe këtu në Tetov. Atër shkojmë me statistikat. Okay. Si që ndronë puna me këto smundjet malinje ose me kancerin, kanë dikuar apo jo pandemia që numri i të prekurve të rritet, po të mos registrohet, sepse dini se kemi qenë atë gjendje që e kemi pasur disi të rekomanduar që me nevoj, pa nevoj, mos shkojmë të këmi e ku të lëm hapsira tyre me COVID e kështu me radhë, disi kemi pas 2 vite kaos në për klinika, në për spitale, ku do qoftë, jo vetëm këtu në Shkup, apo e një të gjendje ka qenë edhe në për vendet e tjera. Mendoni se kanë ndikuar, do me thënë, që ne të kemi numër më të madhë me pacient me smundje malinje, po që nuk janë diagnostikuar me ko, dhe më pas kuptohet edhe gjendja reale, pse të mos temi edhe sa pacient i keni jo. Pandemia COVID në të mbëdhjet në mba ruzlojnë toksor la pasoja dhe kjo u manifestua dhe këtu të neve që normal jemi pjesë përbërëse. Është e vërtet ajo që ngecja e kontrolimeve të vazhdueshme që bëheshin më parë ndikoi që sëmundjet malinje të mos zbulohen në kohë dhe si vjetë për shumë ndeshemi më shpesh me rastet të cilët vonë janë diagnostikuar dhe arsyeja ka qenë pikërisht kjo sepse kam pas droj se nuk duhet të shkojnë në mjek për shkak se infektohen me COVID. Kemi rastet të tila, për fat të keqë, këtë vit takojmë edhe pacientët të tilë për të gjitha patologjit malinje flasë, jo në konkretisht, të më thëmë për cilën patologji. Rritje të maligniteteve, vitet e fundit është një trend se janë në rritje në përgjithsi, dhe tash pas pandemis COVID a kemi një rritje drastike të them, nuk mund të them se kemi rritje drastike dhe pse tash nuk kam të dhëna konkrete sa pacient kanë qenë të regjistruar këtu. Rritja është ashtu si ka qenë edhe vitet e tjera, por dallimi është se diagnostikimi tani ka ngecur këto 2 vite dhe na vinë në fazë pak më të avancuar. Edhe kjo është fakt. Po, se tani keni edhe repartin e radiologjisë ku mund të diagnostikohen qoftë kancerin gji, qoftë kancerin mushkëri. Në traktin gastrointestinal, në mushkëri nga do, do me thënë edhe kolegët radiolog. Ndaj thash, a keni ide se veç më duket se kemi ngecë në diagnostikimin e hershëm, e dim se ca lojet kancerit nëse diagnostikohen me kohë edhe trajtohen? Ashtu, thash, do me thënë, nuk mund të themi si kemi një ngecje shumë të madhe. Gjithmonë ka pasur ngecje, edhe në kohët kur nuk ka pasur pandemi, për shumë kemi pasur ngecje për shkak të arsyeve të ndryshme. Edhe tani ka ngecje, edhe kjo është diçka që vazhdimisht zgjatet, vazhdimisht hetohet. Ka ndikuar, nuk them, ka ndikuar edhe pandemia që mos paraqitet njerëzit në kohë. Kam edhe këtu paciente, për shumë që më kanë ardhur në fazë më të avancuar, të smuj për shkak të COVID-19, por nuk mund të them se tash kemi një rritje rapide, kështu, bum, është bërë, jo, të më thënë, ashtu si ka qenë edhe vitet e kaluara. Kjo është, e tash statistika sa më pyetët, me që thashtë se ne kemi filluar me trajtimin e pacientëve në mënyrë komplete në vitin 2021 dhe vazhdojmë edhe si vjetë, dhe fundin e 2020-ës, ne kemi arritur gjatë një viti, diku të trajtojmë 100 pacient në mënyrë komplete, dhe të tjere janë pacient ambulantor, të cilët kanë ardhë për ndjekje, për follow-up, ose për të bërë diagnostikimet rutinore që i kemi në gjatë ndjekje së tyre. Gjatë asaj kohë kemi pas edhe rastet e reja që janë zbuluar, do më thënë. Por, si numër është diku të 100 pacient që kemi arritur shtu t'i trajtojmë në mënyrë komplete. Kur thoni në mënyrë komplete, që fa i bje? Ne me kameramanin kaluan pak dhe kërë. E patë po spitalin ditor. Pa shumë që të statike kështu me radhë, por normal për hirë të shikuesve që edhe ata t'informohen se cilat loje të terapijës mund t'i marin këtu në spitalin. Do me thënë, të ne... Si e do e kështë qaruar mënyrën e trajtimit e pacienteve? Se është rënd për neve laikët t'i dalojmë, t'i diferencojmë? Gjithmonë, në repartin e onkologjis, pacientët rekomandohet të vinë në onkologji pas intervenimeve kirurgjike të tyre që kryhen. Dhe nga njëherë edhe para operacionit, në qofë se kemi një stat të avansuar të sëmundjes. Por krye këput, të ne pacientët vinë pas i kanë kryer kirurgjinë.
Dhe me që ne këtu i trajtojmë dy patologji, për momentin flas, dy patologji, kancerin e gjirit dhe prostatës, dhe ne pacientët vinë nga kirurgët torakal dhe nga kolegët urolog. Në ndërkohë, ka dhe pacientë të tjerë, për shembull, të cilët operojnë kirurgët, kolegët tjerë kirurgë, që merren me abdomenin dhe janë kancere. Do me thënë, 2021-shin nuk kemi pasur terapi për ti, nuk kemi arritur ti trajtojmë këto pacientë, sepse nuk kemi mundur. Por 2022-shin, si vjetë, do me thënë, e kemi në agent që të fillojmë të trajtojmë edhe pacientët që kanë kancer të kolonit, do me thënë, sepse dhe ato punohen në spitalin të zorës hall, do me thënë, dhe zorës trash, zakonisht jo, sepse ka edhe radioterapi, shkon bashkë, prandaj nuk duam t'i përzim. Janë do standarde, ani pa tjetër, ju do pyetni, unë do t'ju asqaroj, që të jemi më të përafërt, më të saktë. Gjithçka që mund të kryhet me onkologji, sipas standardeve, me onkologji flas aspektin e dhënjes së kimioterapisë, terapisë biologjike dhe terapisë hormonale. E aplikojmë këtu në spitalin ton klinik. Gjithçka që ka të bëjë me terapi, të cilën nuk e kemi ne këtu, domethënë, siç është rezatimi, siç është trajtimi i kancereve të kokë qafës, për shembull, se ka shumë sisteme dhe shumë trajtime. Domethënë, ne nuk jemi në gjendje këtu të trajtojmë të gjitha malignitetet, jemi qendër e vogël, jemi dy mjek, po. Parë se çka po punon ashtu, çfarë po. Ashtu. Afroni. Ashtu. Domethënë ne jemi në gjendje ti trajtojmë thash këto patologji momentalisht dhe në të ardhmen me siguri do zgjerohemi edhe ne sërish. Uroj se me të vërtetë pa. Se keni kirurgë të kryejnë operimet këtu pse edhe mos trajtohen pacientët këtu kësaj anës pologut se kemi mjaft pacientë edhe nga këtu. Eventualisht ndodhë frigoriferin e pam të zbrasët, por nga ekipi juaj, ta se, do më thëmë, varësisht se sa pacient për shfar i kemi, ashtu edhe i, ashtu. Edhe i marim barna. I siguroj, pa ndë i patëm qa ilaqet të tjera, do të thëtë, ju mungojnë apo jo ka, do njerë momente kur nuk mundeni me datët caktuar, Jo, deri tani nuk po afroni pacientëve se apo jo duhet nëse nuk gabon. Domethën andaj u thash ashtu pra. Andaj edhe e ceka atë ne gjithmonë kur planifikojmë terapinë e vitit bazohemi në atë se sa pacient parafërsisht operohen nga kirurgët tanë, torakal, nga urologët dhe tani nga kirurgët që punojnë gastron. Dhe si pas atyre bëjmë planin, se sa pacient parafërsisht mund të kemi dhe ashtu edhe bëjmë kërkesën për terapi dhe pastaj buxheti i spitalit miraton atë sa ka mundësi të miratoj. Dhe ne gjithmonë e kemi qëllimin që të kemi terapi aq sa pacienti të mos ngel pa terapi. Kjo është. Dhe pacientët tonë gjatë vitit të kaluar, sepse nuk mund të flas më herët, ne që një vit punoj, ashtu, pacientët tonë nuk kanë ngelur, nuk kanë pasur ngecje në terapi dhe nuk kanë mbetur pa terapi dhe do mundohemi që kështu të shkojmë tërkohën, do më thënë të punojme më pak, por të ketë terapi gjithë kohën, do më thënë të mos ketë ngecje në terapi. Tani kjo është e qëllimi ynë dhe mendoj se do t'ja arrijmë kësaj. Një shkëputje të vogël, doktoresha, të shohim se si motra thjesht shumë shkurt e komenton këtë repart dhe punën me paciente ose pacient të prekur me smundje malinje. Pra shikues të nderuar shumë shpejt dhe shumë për shkurt kohë ne sërish të vazhdojmë bisedën me doktoresh. Normal se pa motrat asgjë nuk do të funksionon të ashtu si që duhet edhe në këtë spital ditor këtu në repartin e onkologjisë. Qëpim se si motra vishendo e komenton një ditune në këtë spital ditor? Kështu, fillimisht pacienti kur vjen tek ne, fillimisht futet ke doktoresha, doktoresha e cakton terapin, do me thonë, dozën e terapis, filloj me pacientin me premedikacion, pas premedikacionit, vazhdojnë me citostatik dhe vazhdojnë 2 orë gjysë. Gjatë të kohës ne jemi këtu me pacientin, mundohemi të jemi gjithë kohën me pacientin, të ndihmojmë nëse ka nevoj për diçka. Kështu që neve besojmë që nuk kemi asnjë problem, mirë na shkon puna, kemi fillu prej në 2020 me kemoterapi,
kaq. Atari duhet të jeni zakonisht pozitive, edhe pse ndoshta shohni raste më të rënda. Si e komentoni këtë? Normal që edhe ne prekemi me këto raste, mirë, po ne vetë jemi pozitive. Duhet edhe ne pacientët i, më thonë, ndikojmë edhe ne shumë kur jemi ne pozitive dhe pacientët dihen më mirë me ne. Normal që prekemi edhe ne me këto raste, po pacientët kërkuan edhe që sigurohet rezatin këto që të mos shkojnë deri në klinikën universitare në Shkup. Si do e këshin komentuar ju? I dëgjoni shpesh këto kërkesa? Po kërkesat i dëgjojnë, po ka njerëz kompetente që duhet të merren me këta punë. Unë jam vetëm për terapi, atë që e cakton doktoresha. Si do e kishit përmbyllur këtë intervistë të shkurtër me ndonjë mesazh, qoftë në adresë të qytetarëve të prekur me sëmundje malinje, kur e dim se muaji mars ishte domethënë muaji kur shënoheshin aktivitete, ju jeni motër që jeni këto për gjithë ata që janë të prekur dhe që janë në terapi. Thjesht, si do e kishit komentuar këtë sensibilizimin e qytetarëve, familjarëve kështu më radh? Domethënë komenti im është gjithmonë edhe ato të jenë pozitive, kjo është kaluese. Mos mendoj negativisht, asnjë gjë, gjithçka rregullohet, gjithçka është në rregull. Derisa ne jemi këtu, edhe ato do jenë në rregull. Ja, pra sërish të vazhdojmë me bisedën me doktoreshën, ose më saktë onkologën, nga se shqiptar këtu në Maqedoninë se nuk ka bëj kemi vetëm tre onkolog. Pra ndaj edhe është nga cikur ju takoj, po shpresoj se do rritet në mëritat se janë në specializim, apo jo. Shumë shpejt do kemi edhe onkolog të tjerë. Çka me psikolog? Se personat që operohen nga ndonjë lloj i kancerit në vendet e zhvilluara dhe më me mendje më shprehem tani në çdo institucion për shembull normal kishte me qenë mirë që të sigurohet edhe një psikolog. Nuk di këto keni psikolog, keni bashkëpunim me psikolog. Si ja dilni këtë ta organizoni? Patologjit malinje është e vërtet shumë se janë të lidhur me anën psikologjike, vetë sëmundja lidhë me anën psikologjike të pranimit të sëmundjes dhe si arin t'ja dalin kësaj. Për momentin, këtu në repart, ne nuk kemi psikolog i cili do mereshte me pacientët tonë, por aspektin psikologjik të pacientëve tona mundohemi që të ambulem në atë mënyrë që u rekomandojmë që ato me vetë iniciativ të kontaktojnë psikologun, për shembull që ka në spitalin tonë psikolog, për shembull dhe të kryjnë seansa, të kërkojnë ndihmë dhe me qëllim që të arrijnë të tejkalojnë nëse kanë ndonjë çrregullim që me vërtet kërkon ndihmë profesionale nga psikologu. Aq sa mundemi ne si staf mjekësor, mundohemi të dalim në ndihmë atyre. Edhe me biseda, edhe me biseda, me sqarime, në çdo kohë jemi këtu për çdo telash që ata kanë në lidhje me sëmundjen. Po psikologu është psikolog dhe në planin ton të ardhshëm e kemi për kompletimin e repartit ton e kemi që të kemi edhe një psikolog tonin këtu në repart me qëllim që me pacient të mbaj seansa, të mbaj mbledhje, ndoshta javore, me qëllim që ato hallet që i kanë në mënyrë më profesionale edhe t'i zgjedhin. Dhe kjo është praksë në gjithë botën, pra edhe ne duhet ta ndjekim këtë, okay? Ndoshta pyetje që shpesh herë onkologëve u aparashtroj, po ja që ende akoma nuk kemi përgjigje çdo herë të saktë ose të njëjtë me ekspertë të ndryshëm, qoftë nga vendi apo edhe ekspertët të cilët i shohim apo i ndëgjojmë edhe në media të tjera, në rrjetet sociale e kështu me radhë. Momenti kur duhet t'i kuptoni një pacienti se ka të bëjë me sëmundje malinje, si reagojnë, ka probleme, nuk ka probleme, duhet ju atregojmë, nuk duhet ju atregojmë, se shpesher tani kemi edhe probleme, apo jo edhe me familjarët, disi duke dashur pacientin ta kusen nga, dirisa nuk e kupton vetë, disi kanë mos marveshje shpesh shumë mjekët me familjarët, familjarët me pacientin, pacientin me mjekun, dhe jo rasisht tash është, të mos dëshmi të kemi psikolog, në shdo, klinik të tillë ose repart ku trajtohen pacientët. Po, ashtu është. Te fundit edhe për familjarët. Edhe për familjarët, jeni shumë të sakt këtu. Në spitalin klinik të Tetovës është një praktik pak më ndryshe, sepse zakonisht në botë në onkologji, pacienti kur vjen në onkologji veç e din se ka kancer dhe pastaj vjen të merë terapi. Te ne këtu në Tetovë shpesh ndodh rasti që pacienti kur bën një CT për shembull ose bën një mamografi ose një ultrason të qirit udhëzohet të vijë te onkologu
zakonisht nga mjekët tanë. Dhe ne jemi të detyruar këtu që të jemi të pare që duhet të kumtojmë lajmin pacientëve. Dhe është sfiduese, sepse është e aspekti psikologjik për të sen duhet të kemi shumë kujdes me qëllim që të mos bëjmë dëmë. Dhe mundohemi, sepse mjekët në një farë mënyre jemi mësuar që të funksionim edhe si psikolog, edhe si mjek, mishërohen këto dy gjëra dhe mundohemi që në mënyrën më të mirë të mundshme t'ua kumtojmë pacientëve dhe t'ua sqarojmë se nuk është fundi botës, se tash ka ardhur smundja, por duhet të merret si pjesë e jetës dhe se duhet të trajtohet, sepse fundi kur do të trajtohet në kohë dhe është zbuluar, pastaj jeta vazhdon. Mundohemi në një farë mënyre që ta marrin si diçka se është pjesë përbërës e jetës dhe në mënyrë më normale tash këtë ta pranojnë. Nga se edhe me energji pozitive, sa do që të është problemi? Ndikohet. Ndikohet. Jo, mund të trajtojnë në një farë mënyre më letë. Shumë më letë e kalone përbërës. Ashtu, më letë është ashtu dhe mundohemi këtë tua t'i bindin pacientët tonë se vërte nuk është fundi se tani është diagnostiku një kancer në gjij, për shembull flas. Se ka shërim, vazhdon jetën pas asaj dhe kjo është. Por, ka raste për shembull kur pacientët vinë me familjarët e tyre dhe familjarët kërkojnë që mos kumtohet lajmi nga anë e mjekut pacienti dhe patjetër e kemi që ta respektojmë këtë dëshirë të familjarëve me qëllim që ata në shtëpi vetë mes vetës ta bisedojnë dhe t'ja kumtojnë antarit të tyre të familjes, por kjo zakonisht ndodhë të rastet të cilët janë terminale, të them. Do të thënë shumë vonë ka pacienti në mjek, është krit metastaza në fazë shumë të avansuar, dhe atëherë familja ndoshta edhe ka të drejtë që nuk don ta kumtoj antarit të vet gjendjen sepse edhe nuk fiton diçka me atë. Ju personalisht mendoni duhet apo jo? Unë mendoj se e drejtë është çdo njeriu se kemi një smundje që është më serioze. Unë mendoj se e drejtë legjitime çdo njeriu të di se çka ndodh me trupin e vet. Qoftë ajo të jetë edhe fazë terminale, qoftë jetë edhe një tumor i vogël, operabil dhe i shërueshëm. Mendoj se secili e ka të drejtën njerëzore që ta di çka ndodh me trupin e vet, ndoshta ka plane njeriu, don t'i realizojë ato dhe duhet ta di. Dhe mendoj se duhet t'i tregohet njeriu. Nuk kështu e kam mendimin. Doktoresh, kthehemi te çështjet më bazike, motiko për shkak të pandemisë, për shkak të koronës. Shumë mjek kanë folur vetëm për atë se çka po ndodh me koronën, ku po le pasoja e kështu me radhë. Po, me të vërtetë më kujtua tani patët pacientë edhe me terapi, kemoterapi edhe me virusin COVID, korona? Për fat të mirë, pacientët që ne i kemi trajtu këtu nuk u sëmurën nga COVID-i. Ishte vetëm një paciente e cila pasi mori terapinë e tretë me sa mbaj mendun, po terapinë e tretë ishte kancergjirje, mori terapinë e tretë dhe pastaj erdhën familjarët dhe më treguan se pas 2 javë është sëmurë, është ka qenë pozitive, por e kishte kaluar në mënyrë të lehtë. Dhe kjo na gëzoi shumë, dhe pastaj vazhduam përsëri me terapinë pasi ajo u rikuperu dhe gjithçka është në rregull. Të tjerët nuk i kemi pas të sfiduar, janë të vaksinuar pacientët tonë kryesisht, kanë marrë mendimin nga ne, a duhet të vaksinohen, a jo, po, pacientët ne këtu që i kemi në trajtim, të gjithë i kemi të vaksinuar, dhe nuk kanë pasur në një formë të rënd të COVID-it, për fat të mirë. Shkojnë me arsyet, pas njerës kemi përgjigje, sakt, se paracitet, kemi shumë dhëna, shumë komente nga ana ekspertëve, onkologëve, kështu me radhë, aktivitetet fizike që janë pasive, persona që pinë duhanë, alkohol, nuk kanë jetë shëndetshme, stresi e kështu, gjitha këto i kemi dëgjuar shpeshherë kur kemi folur me onkologa. Ka risi apo jo në aspekt gjeneruesit të kancerit? Një përgjigje eksakte nuk mund t'ua them asun dhe askush tjetër, sepse kanceri si sëmundje është një sëmundje komplekse, e cila vjen si pasojë e mishërimit të mëtej për faktorëve, dhe këta ju që i përmendët si faktorë të jashtëm, edhe si pasojë e faktorëve të brendshëm që janë të varur nga vetë organizmi, domethënë, qysh në niveli molekular, nga niveli gjeneve, edhe më lartë, dhe si pasojë e kombinimit të faktorëve të jashtëm dhe të brendshëm para që të sëmundje e kancerit. Dhe nuk mund të zgjedhin vetëm një faktor i cili do të jetë për shembull. Jo, ende shkenca nuk ka zgjedhur domethënë një faktor të vetëm që është kryekëput
shkakton kancer. Do të thënë, janë më tepër faktorë këtu që ndikojnë dhe paraqesin sëmundjen e kancerit. Do shta për ju është pyetje shumë banale, po ja, si të dim se eventualisht duhet të mendojmë se eventualisht jemi të prekur nga kanceri në gjinë, në prostatë, sidomos për meshkujt ata janë më të rëndë në këtë drejtim, nuk shkojnë tek mjeku, nuk bëjnë PSA-n, po asnjë eho e kështu me radhë problem në vete, mund të supozojmë, mund do shta të brengosemi, po nuk e dim saktë do shta ende momentin se është koha për të menduar se ndoshta kemi të bëjmë me smundje malinje. Do një simptom konkret, do një shenjë? Sëmundje e kancerit, zakonisht në fazat e hershme, nuk jep shenja. Dhe kjo është karakteristike e saj. Dhe prandaj ekziston metodat e skrinimit, skriningut, që bëhen qoftë për kancerin e gjirit, qoftë për kancerin kolorektal, kancerin e prostatës, me qëllim që të detektojmë sëmundje në popullatën e shëndosh. Dhe edhe shteti i ynë për shembull i ka këto metoda të skriningut dhe bëhen. Po, shkojnë po qytetarët. Hezitohet, por mendoj se duhet të punohet më tepër në drejtim, ndoshta me kampanja, ndoshta me edukime qysh në moshë të hershme si traditë të jetë ajo që të shkojnë njerëzit, me qëllim që të jetë pjesë e jetës. Do të thotë të jetë rutinë, siç i bëjmë shqiptime sistematike që janë për shembull në çdo institucion, edhe në shkolla, të jetë edhe kjo që të bën. E tani, shenjat zakonisht për fat të keq paraqiten atëherë kur kemi një sëmundje që klinikisht duket. Dhe atëherë për shembull te gjiri, flasim konkretisht, do kemi simptom një ndryshim që e prekim në gjiri, që nuk e kemi prekur më parë, për shembull ose një rrjedhje sekrecion, do të thënë nga gjiri që është jashtë laktacionit për shembull, ose një ndryshim të lëkurës së gjirit apo një gjendër të nënsqetullës që gjithashtu se kemi parë, dhe atëherë do vi pacientja do të bëjë një ultrason, një mamografi ose thjesht një kontroll. Ose te prostata, zakonisht për shembull meshkujt nuk ka ndonjë shenjë. Zakonisht te meshkujt më të vjetër kanë hipertrofi të prostatës dhe e trajtojnë si hipertrofi. Por pastaj kur zhvillohet kanceri, ajo arrihet të detektohet me biopsion, domethënë, por këto që kanë hipertrofi zakonisht janë në kontroll të urologëve dhe ata i ndjekin. Tash ka dhe pacientë të cilët nuk i kanë kushtuar shumë rëndësi kësaj dhe duhet të punohet në drejtim. Po ajo bëhet me me politika shtetërore, me fushata më intenzive, që të ngrehet vetdia. Dhe unë mund të them se prej momentit kur kam filluar të punoj këtu si onkologe, dhe kjo është viti 7 që unë këtu punoj, unë shoh një përparim të popullatës, dhe tani kemi shumë gratë të reja, vajza të reja, që thjesht vinë për të bërë një kontroll rutinore. Dhe kjo është për t'u lavdëruar. Domethënë fillon të ngrihet vetdia, nuk është ajo si ka qenë 2014. Ka, femën edhe ne nga ajo që shofim në teren, nga ajo që bisedojmë me mjekët, janë më të, që të mësë vajzat, gratë më të reja. Problemi më të për qëndrën duke të kë meshku, si do mësë kur kemi të bëjmë me kancerin e prostatës, po pse jo edhe... E të mushkrit, zakonisht e meshku, të hezitimi më i madhë është e kanceri i mushkrive, se duhan pirës janë më tepër meshkujt, sepse tani kanë filluar edhe femrat, po kryesisht. Dhe te kanceri i mushkrive shohim më tepër këtu raste në ambulantën tonë, për shembull, që vinë në fazë të avancuar me kancer të mushkrive. Dhe arsyeja kryesore është se gjithmonë jam kollitur dhe kam konsumuar duhanin. Do të thonë nuk i varin vesh kollitjes dhe gjithmonë u cekim atë se nëse një kollitje zgjat më tepër se 2 javë dhe është e thatë, nuk është kollitje nga duhani dhe duhet vizituar mjeku. Si e dalloni se është nga duhani, me sekret, me kollitje e thatë. Po, kollitja që është e thatë, domethënë kollitje e thatë ngacmuese 2 javë që nuk ndalet me antibiotik, nuk ndalet me antitusik me kurrgja dhe vazhdon, perziston. Kjo është simptom se diçka ndodhen me mushkrit dhe duhet patjetër të paraqitet te pulmologu për ta varë diagnostikimin, ndoshta duhet një CT, një kompjuter të bëhet, domethënë një bronkoskopi ose diçka tjetër. Kolla persistente 2 javore e thot flasim, gjithmonë është shenjë se diçka nuk është në rregull. Doktoresh, tani nga dalë të rrugullaksojmë këtë bisedë, këtë emision të realizuar këto në repartin ku punoni ju, dhe me të vërtit ndihem e lumtur që më në fund erdha dhe peshof se dhe ju po e kryeni punën të cilën e keni dashur që në fillim, që kur keni ardhur këtu, se fillim ishtë tash herën e parë kër ju kam takuar, disi ishit në depresion, në një dëshprim, më të temë. Po, një shgënjim. Një shgënjim, ja. Fjallë më adekuate. Po. Se nuk mund ishit të kryeni punën, tani po. Mund të bëni ata që po. E doni edhe mund të trajtoni pacientët. Po.
është e vërtet, fillimi ishte i till, ishte pak zhgënjues, por tani arritëm, së dhe pak të zhvillohemi, të fillojmë të punojmë dhe shpresoj se do bëhet më mirë. Këshilla në adresë të pacientëve, qytetarëve, pse jo edhe institucioneve? Pacientët gjithmonë, unë u them, gjithmonë duhet të kujdesen për shëndetin e tyre dhe gjithmonë nuk duhet të hezitojnë dhe të na vizitojnë për problemet që ato i kanë, sepse ne këtu jemi fundja për ata. Institucionet duhet të jenë pak më të shpejt në kryerjen e dhe menaxhimin e problemeve shëndetësore, të shëndetësisë që i kemi ne në shtetin tonë dhe duhet më tepër përkrahur, për shembull, spitale siç është spitali jonë, të funksionojnë reparte siç është reparti jonë, me qëllim që sepse është pjesë e rëndësishme, është pjesë e pandar e mjekësisë onkologjia dhe duhet të zhvillohet, sepse në botë onkologjia është shumë e zhvilluar. Pse edhe ne këtu, kur kemi mundësi, mos ta zhvillojmë. Por për këtë duhet me vërtet dëshirë, vullnet, mbështetje nga shteti, nga institucione dhe pastaj gjithçka rregullohet në ndërjun. Doktoresh, faleminderit në datë kohë. Besoj që do keni punë të suksesshme, nga se së mund jesë nësë mundë me di kema po jo, por mirë që ju kemi të herta. Faleminderit. Unë ju faleminderit shumë se vdje juve që erdhe deri këtu dhe njëherë kërkoj shumë falje që nuk kam mundur të jem pjesë e misionit tuaj, po edhe unë i kam ato obligimet e mia. Ju faleminderit shumë për vizitën, për kohën, për gjithçka që keni bërë për të na promovuar kështu si repart dhe edhe ju shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit. Gjithashtu faleminderit edhe juve shikues të nderuar që ndoqët edhe këtë emision të realizuar në Spitalin Klinik të Tetovës me onkologën doktoreshën Vjoca Skenderin Eziri, nga e cila sa do pak mendoj se u informuam se cilët pacient çfarë trajtimi marrin edhe në këtë repart dhe besoj se të zgjerohet dhe do realizohet ëndra e ekipit këtu stafit të spitalit i cili kujdeset për personat me smundje malinje. Unë ju përshëndes dhe ju le takim të sërishëm të anën arqëm. Thank you.